dënoj gjendjen e miruar, asgjësimin që i bëri Zhgaravici i droguar, pikturës shqiptare, si të shifni, nuk ka më ekspozita, ekziston një galeri e cila mund bëjë çdo gjë tjetër, por nuk guxon të hap ekspozitë të një piktori, sepse Zhgaravici mendon në paranojnë e ti se vetëm zhgaravinat e ti, cilat në fakt janë anti-art, do t'i paraqes për art edhe nuk mund të konkurohen. Por, çdo gjë ka një fund dhe ky fund është i afërt. Në këtë rast, unë u bëj thirrje. Socialistëve, në interesin më të mirë të tyre dhe të Shqipërisë, të largojnë me urgjencë Edi Ramën dhe klikën e tij nga pushteti. Mbasi, e them absolutisht me bindjen më të thellë, me të gjitha ndihmet e mia, se urrejtja ndaj Edi Ramës dhe regjimit të këtij bëhet çdo ditë e më e pakufishme. Ata duhet ta dinë se unë kam konstatuar me datën 16 dhe dje në masat e gjëra protestuese atë urrejtje që e kam takue vetëm në vitin 1991 ndaj diktatorve dhe diktaturës. Në këto kushte, unë u bëj thirrje socialistëve, mos nënvlefësoni situatën, sepse në mënyrë absolute, dënimi, ndëshkimi mbar popullor për Edi Ramën po afron dhe do të jetë i sigurt dhe tepër i rëndë. Ndaj dhe ti thrasin mendjes, ti thrasin atyre që u ka ngel edhe një nonagram abdetari ndërshmëri dhe përkushtim, të mos lejoj për shkallëzimin, sepse edhe njërë them, ky është një revolucion, i filluar nga studentët, duhet të apranojnë. Studentët kanë një merit historike, sepse guxuan dhe mbushën sheshet, po kanë dhe një merit të dytë studentët, sepse në çdo sallë e zbërthyen, e nxorën lakuriq të ligun në zi, se sa në plazhet e botës, treguan se cili është shpirti i tij katran dhe cili është formimi i tij. Tani e kanë marrë fjallën qyëtarët, nga mbarë Shqipëria, u bëjë thiri dhe medjave, u bëjë thiri e shoqërisë civile, të realizojnë se absolutisht çdo javë Edi Ramës në pushtet është rrezik madhor kombëtar. Kjo është e vërteta. Zoti Berisha, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju kanë kritikuar për qëndrimet, pra për djegjen e mandatit. Në mënyrë të padiskutueshme, asnjë përfaqësues i vendeve demokratike nuk mbështet një veprim të tillë. Por në këtë rast unë duhet të siguroj të gjithë miqtë tanë, kudo që janë, se ky është një veprim që ka një qëllim të vetëm, mos pranimin për qenë fasadet keqes dhe daljen në shesh betej për të mbrojtur ato vlera mbi të cilat ndërtohen shoqëritë e lira. Sikundër kam një ftesë, u bëj thirrje
pavarësisht, nuk kam asnjë objekcion për kritikën. Kam mirë kuptim për kritikën, nuk them sepse po. Por prap u bëj thirrje të vinë, të shohin realitetin këtu në Shqipëri, në Tiranë, dhe i siguroj se do të gjej një realitet krejtësisht më të ndryshëm nga ai që mund të kenë në dosjet e tyre në Tovolin. Nuk e shohin kështu realitetin deputetët që nuk pranuan të japin dorëheqjen zoti Berisha. Berisha, ju po thoni që tani urdhoni? Po thoni që kancelaritë ndërkombëtare keq informohen. Po unë po them këte me qenë se po e do në këtë mënyrë. Po them që janë dy raporte të Komisionit Evropian që i japin Shqipërisë hapin negociatave. Kurse këshilli ministrave, edhe ata janë tuaj, apo jo, edhe ai është komunitet ndërkombëtar, këshilli ministrave besoj se është komunitet ndërkombëtar, i caktoi 13 kushte. Pra, në qoftë se unë nuk besoj se këshilli ministrave e pati me inat me Shqipërinë, në absolute jo, por e pasë realiteti nuk është ai që paraqitet në raporte. Ndaj edhe unë ftoj miqtë që të cilët mendoj unë, sepse ata nuk kanë vetëm qëllime të mira në këto qendrime, s'kanë qëllime të këqija, jam i sigurt, por të vinë të shohin një realitet që do të jetë në shumë aspekte krejt tjetër. Tani u mund të them kaq. Po protestohet sot në shumë vende të Evropës. Dakord? Në asnjë vend të Evropës nuk po protestohet se ka kriminal në parlament. Në asnjë vend të Evropës nuk po protestohet se ka përdhunues në parlament. Në asnjë vend të Evropës nuk po protestohet se ka trafikant droge në parlament. Në asnjë vend të Evropës nuk ndodh që të përdhunohet kolektivisht vajza në shkollë dhe ajo që quhet mender ministra arsimi të hesh si fia e barit sot e kësaj dite. A mund të ndodhin këto? A më ju pyesin shqiptarët vetëm. Çfarë sigurie, më falni një minutë. Në asnjë vend të Evropës nuk ndodh që në fush bypass i firit që ndërtohet nga bankat e huaja të kushtoj 2 milion dollar kilometri, 2 milion euro kilometri, kurse në fush këtu afër Tiranës të kushtoj 22 milion dollar kilometri. Në asnjë vend të Evropës nuk ndodh që njeriu që ka vra ekzekutoi 4 policë dhe që i çon kreut Meduzës mesazhe nga qelia të çfarë do lloj që don të dalë me 6 vjet dënim për policë. Në asnjë vend të Evropës nuk ndodh që në vendin mik të dënohet për jetë, kurse këtu të dalë pa ju fut ferra në kam. Në asnjë vend të Evropës nuk po protestojnë Europa për këto, shikoni. Nuk po protestojnë Europa për në gjera tila, se gjera tila, Europa nuk mund të popujt e qytetëruar nuk i tolerojnë dot, as për 24 orë të ndodhin. Nuk po protestojnë. Pra, protesta në Shqipëri, dorëzimi mandateve në Shqipëri është për diçka të jashtëzakonshme. Është vërtet një akt i jashtëzakonshëm dhe unë këtë e pranoj, por në mënyrë absolute është i diktuar nga rrethana të jashtëzakonshme. Apo krijoni një dhe janë këto rrethana të cilat shiko, unë mendoj këtë. Edhe ju si media unë nuk jap, por sugjerim miqësor, një gjë duhet ta dini. Vlimi tek qytetarët është i jashtëzakonshëm. Edhe duhet t'i lexoni. Është mirë të largohet për para se ta largojnë në një mënyrë që ai se imagjinon dot. Dhe pastaj le shpërndaj 1000 video të acilloj që pa merë Berisha pushtetin me dhunë. Unë kam dhanë dorëheqjet e mia. Unë nuk luftoj për pushtet. Unë luftoj për ato parime që kam mbrojtur gjithë jetën. Por Edi Rama është kufom politike
duhet largohet një minutë e më parë nga skena se do ta përzën. Do ta përzën në mënyrën më të paimagjinueshme dhe njërë. I them, imagjinata e njerëzve sot është e jashtëzakonshme. Nuk ka tolerancë, nuk e kanë toleruar deri tani. Ka 6 vjet që po shtron çdo ditë shqiptarët. Ka 6 vite që i largon shqiptarët nga vendi i tyre në mënyrën më mizore. Ka 6 vite që shet gënjeshtra nga mëngjesi deri në darkë. Ka 6 vite që vjedhë që trash lidhet me krimin. Tani ik dhe vetëm ik. Mandatet që nuk u dorëzuan nga deputetët tuaj, a keni komunikuar me persona të listës? Asnjë komunikim nuk kam me asnjë gjë, me asnjë njeri, ka një vendim politik unanim të grupit parlamentar Partisë Demokratike, unanim, ka një vendim politik unanim të kryesisë së Partisë Demokratike, të forumit kombëtar të Partisë Demokratike, dhe këto për mua janë ligji që nuk mund të ketë asnjë lloj veshse mbështetje të plotë totale. Zoti Berisha, ka lidhje dorëzimi mandate me krimin e SPAK se ka zëra që opozita e bën për tranzitore. Në një situatë të tillë, kur sipas zotit Rama nuk do të ketë qeveri tranzitore, a është i mundur një skenar për bojkotin e zgjedhjeve nga ana e opozitës? Opozita qeni të sigurta që po bën përgatitje të ethshme për zgjedhjet. Por në mënyrë absolute zgjedhje me Edi Ramën në Shqipëri nuk do ketë më. Për këtë ju garantoj tani shpesh herë më keni dëgjuar në studiot tuaj edhe para jush të flas për një moment e cila në sociologji quhet tipping point. Pika e vlimit. Nuk është ama me vlimit, po tipping point është pika në cilën shumohen të gjitha paknaqësit dhe shpërthejn në revolucion. Ju jini dishmitar sa herë më keni pyetur mua pse s'po ngrihen, se unë vazhdimisht duke ndjellur një gjë të tillë dhe unë kisha një përgjigje se nuk ka ardhur tipping point. Po, 16 shkurti, 21 shkurti dëshmoj se është një tsunam. Një tsunam që Shqipëria ju garantoj në disa aspekte edhe më i fuqishëm se në vitin 1991. Dhe pse? Sepse në vitin 1991 vërtet kishte një përqindje të madhe të popullatës të pa kënaqur dhe kishte urrejtje për komunizmin, por një përqindje tjetër e madhe ishte indoktrinuar dhe duhej kohë të dilte nga indoktrinimi. Kurse tani unë u them që janë në dhjetra qindra mijëra ata që kanë votuar Edi Ramën dhe kanë qenë në shesh dhe do të dalin në shesh dhe do të japin aty së bashku me shqiptarët të tjerë atë që meriton. Thirrja ime është përsëri për socialistët. E shndruhet gjë historinë e turpit botëror parlamentin në një bunker të, që vetëm imagjinata e një paranojaku mund të jonte të bëjë atill. Nuk keni shpëtim në përmjet bunkerve. Kur ke hynë bunker, ke marë fund. Ndaj dhe dilni socialist, përzini Edi Ramën, sepse jini dishmitar, a ju ka dhe lokma ju, unë e kuptoj. Po më mirë, i vilni ato lokma dhe dilni, largojeni nga pushteti njeriu më të rrezikshëm që ka patur Shqipëria në histori pas Enver Hoxhës. A ishin të reqet tuaja një favor që i bët partive të vogla ose dhe vetë Parti Socialiste të cilës mund të takojnë këtë mandate? Se si ishin dorëheqjet tona favor, e tregoj dite e djeshme. Favor si aj, pas shpesh, do ketë shpesh Edi Rama favor e gato, të siguroj gjërë sa ti. Do së nëni tjena nga shumë të tarë në më të pilje civile, zëra kritik të opozitës tonë që është bërë për këtë arsye. Urdo? A ka lidhje dorëzimi mandatë me spak, duhet kesh logik primitive. Pa, e kam në gjuhe. Vetëm një logik primitive që i lejë njëriu primitiv.
Njeriu që s'din flet i lejon vetes të thotë çdo gjë. Spari, një njeri me imunitet dhe një njeri pa imunitet është dalimi si nata me ditën për akses të drejtësia. A është kështu apo jo? Po tjetë për spakun, në qofë se duen të barazohen, le të heqin imunitetin edhe jo të ashtojnë. Kështu që kjo është një marrëzi. Dësynonit janë në qytetarë mos bindje civile, zoti Berisha? Mos bindja civile nuk ka nevoj të mobilizoj se mënyrë absolute vlon në shpirtin e çdo shqiptar, ja u them dhe njerë. Do më falni, ledzoni një poll, u bëm rëm në opinion, vjeke që po marë atributet që së më takojnë. Polli ishte shumë interesant, më tronditë si që unë kam pa gjërë sot. A jeni për marveshje, apo jo? 72% e shqiptarve nuk ishin për marveshje. Pse? Sepse janë për qërimin një minutë me parë të Edi Rams. Ju mund të thoni, po ku e din ti që janë kundërshtarë? Situata në rrafshin social dhe politik është eksplozive. Është eksplozive. Unë e them me binin më thellë. Unë e kam thënë me kohë. Më falje, e kam thënë me kohë që po shko drejt konfrontimit civil. Jemi në kushtet e grushtit të shtetit. Jemi në kushtet e grushtit të mirëfill të shtetit. Edi Rama pas ja zgjesoi gjykatën kushtetuese, që aty çdo mori funksionet e saj dhe tregoi ligj mas ligji, vendim mas vendimi, se ai nuk njeh kushtetutën dhe ligjet e vendit. Në këto kushte, veprimi që bëri opozita ishte veprimi historik absolutisht i detyruar dhe asnjë tjetër. Veprimet e puçiste të majorancës e sollën vendin në këtë shkallë. Ndaj dhe edhe njëherë një thirrje socialistëve. Largojeni, të mos e largoj populli, se bunkeri djeshkoj e u fut në bunkerin e Rognerit. Edhe ja u themun po aty që. Absolutisht. Ishte bosh makina. Urdo? Ishte bosh makina. Bosh? Po ishte në Rognerit. Ishte shkoj në Rognerit. Po e di unë. Po ishte në Rognerit. Nuk herë tjetër, ata që e panë që hyrin në Rognerit, do shkojnë të kapin si të nxjerrin nga vrimë e miut, si miun. Pra, më mirë të largohet, mos i krijoj trauma më të mëdha vendit. Faleminderit. E pa dhe ju që ishte në Rognerit.